Takimi i spektrit politik të Luginës me përfaqësuesit e organizatës e veteranëve të luftës dhe familjarët e dëshmorëve ka përfunduar pa dhënë ndonjë rezultat konkret, me qëndrime të njëjta por pa vendim. Në këtë takim kanë marrë pjesë edhe përfaqësuesit e OSBE-s. Para ndërkombëtarëve, pala shqiptare ka shtruar edhe disa kërkesa nëse eventualisht vihet deri te zhvendosja e lapidarit. Kërkesë kryesore është që përfundimisht të zgjidhet problemi politik i Luginës së Preshevës. Për këtë janë pajtuar si duket edhe familjarët e dëshmorëve, mirë po ata kërkojnë që uniteti të jetë gjithë përfshirës. Lapidari mund të lëvizë vetëm se nën kushtet e bisedimeve ose në bashkëpunimit në mes të këtë organeve të shoqënore që janë të strukturave të politike edhe të administratës, po edhe familjë të dëshmorë të veteran të luftës e kanë një qendrim të vetin të shokë. Të tonën me vërtet me pikë që mësë dhe vize rritojt deri sa mësë mirë në veshë. Se është biseduar për modalitetet të shumëta në këtë takim, konfirmoj edhe deputeti popullor Riza Alime. Ndërsa, zëvens kryetari komunës së Preshevës Skender Destani, është i sigur se lapidari zdo të lëviz të paktën deri nesër në takimin e radhës, i cili pritet të jetë edhe vendimtar. Politizimi njërë të egrë i lapidarit nga ana e kreut më të lartë shtetëror në Serbi, i ka hapë gjitha problemet që kanë të bëjnë drejt për drejt në statusin e shqiptarëve në Luginë Preshevës. Pasi që në këtë takim ishte prezente edhe profesori OSBE-s, unë besoj se deri nesër kur kemi lënë takim nuk ndodh asgjë dhe qeveria serbisë nuk do të guxojë të marrë një hap të tillë që të rënoj deri nesër në orën 11 lapidar. E gjithë barra rreth çështjes së lapidarit, si duket do të mbetet organizatës së veteranëve të luftës. Ata kanë filluar një takim urgjent me dyert të mbyllura rreth orës 17, takim i cili është duke u zhvilluar edhe më tej, ndërsa qendrimi i tyre do të dihet vetëm nesër në mbledhjen e radhës me çka do të vinë me propozim konkret për pllakën përkujtimore.